çdo familje që funksionon nga të ardhurat e anëtarëve të saj, edhe shteti i Kosovës merr të ardhurat prej taksave që paguajnë qytetarët. Çdo qytetar kontribuon drejt për drejt në buxhet të Kosovës përmes tatimit mbi vlerën e shtuar apo TVSH-s, tatimit të ndalur në burim të ardhurave, tatimit në pronë dhe taksave të tjera. Por a keni menduar ndonjëherë sa është vlera e këtij kontributi? Për të ilustruar këtë kontribut, Iniciativa për Progres ka bërë marrëveshje me disa familje që ata t'i ruajnë faturat e gjitha shpenzimeve për muajin prill, për të parë sa pagua një familje mesatare në TVSH dhe tatim në të ardhura. Në fund të muajit, ne kemi shkuar të llogarisim bashkë me familjet se sa para kanë dhënë ato për buxhet të Kosovës. Familja Bytyqi 6 antar, 1.145 euro, 232.86 euro. Familja Kallaba 4 antar, 470 euro, 86.92 euro. Familja Lajqi 2 antar, 500 euro, 105.30 euro. Familja Peci 3 antar, 736 euro, 129.74 euro. Familja Shabani 10 antar, 680 euro, 134.08 euro. Familja Shala 5 antar, 2.000 euro, 401.60 euro. Familja Zyberi 4 antar, 1.425 euro, 387.64 euro. Në këmbim të këtij kontributi, shteti është përgjegjës t'ju ofrojë qytetarëve shërbime dhe të mira si siguri, shërbime kualitative shëndetësore, arsim kualitativ, rrugë, parqe e shumë të tjera. Por a jemi ne të vetëdijshëm për këtë lidhjen mes tatimeve që paguajmë dhe shërbimeve që mund të presim? As politikanët dhe as ne nuk po e shohim realisht lidhjen e qartë mes taksave që paguajmë dhe shërbimeve që i marrim. Dhe këtë çdo politikan mend i ndërgjegjshëm ose i mençëm që dëshiron që të rizgjitet, nuk bën vetëm premtime të mëdha populiste që do ta bëjmë këtë, do ta bëjmë këtë, do ta bëjmë këtë, për shkak se në fund gjitha e varet nga taksat. Jashtë nëse bëni premtime shumë të mëdha, ajo mund të jetë edhe negative, sepse në çdo moment që ju bëni premtime të mëdha do thotë të rritni taksat. Nëse një politikan thotë unë do ta uli që për moment tash do ta ulim pagesën e semestrit. Po nëse unë jam student mund të më konvenoj, po nëse unë jam qytetar që nuk jam student, për shembull unë nuk jam student, unë automatikisht e di që për çdo euro që ja premton studentit do të paguaj më pak, do të paguaj unë më shumë nga taksat e mia. Kështu që nuk duhet vendosë si qytetar, nëse mu më levërdis rritja e taksave për mua, ashtu që studentëve tu jetë më lirë, dhe nëse kjo është mirë për vendin, ndoshta mua nuk mund të më levërdis, por mund të jetë mirë për vendin, dhe gjitha këto gjëra nuk secili prej nesh duhet t'i vëmë në peshoj, dhe të mendojmë realisht sa më konvenon dhe a duhet votojmë për atë subjekt që propozon këtë. Për të diskutuar lidhjen mes taksës dhe votës, ne kemi organizuar një tryezë me temën Qytetari, vota dhe taksa, ku me përfaqësues të ATK-s, shoqërisë civile dhe partive politike, kemi diskutuar për këto dy komponente. Administrata tatimore si instrument, si mekanizëm i këtij sistemi tatimor për vlerën e taksave është institucion ekzekutiv me autonomi operacionale, misioni i cilës është vjedhja e tatimeve, gjitha llojeve të tatimeve, përveç tatimit në pronë që në sistemin ton tatimor, do të thotë, vendit i është lënë në përgjithësi komunat. Për më tepër, u diskutua se buxheti i Kosovës përbëhet me para tona dhe çfarë do keq menaxhimi i këtij buxheti është keq menaxhim me para tona. Ne fatkeqësisht për shembull kur flasim për korrupsionin edhe në vendet në tranzicion, problemi kryesor me korrupsionin nuk është që ka korrupsion, po është problemi që korrupsioni shndrohet në një kulturë të pranueshme, do thotë publike. Domethënë gati në një moral publik. Jenë pozicion edhe nuk është kur gjë nga pak me marrë. Ideja është që unë shpeshherë kur bisedoj me njerëzit, i them, unë e kam qendrim personal, mjedhja e buxhetit të Kosovës apo korrupsioni është sikur me ta shti dikush dorën në xhep, është njësoj. Sepse ai buxhet po bëhet për parave tona, dhe tash dikush që ka mundësinë, instrumentin dorë, që ja kemi falë besimin me menaxhu atë instrument, është e vjedhë. Po sigur me na vjedh vetëm në mënyrë indirekte, do na nuk e shohim që na i ka shtit drejt për drejt durr të xhepa, pa i realisht durr të xhepa na i ka shtit. Në ditë të zgjedhjeve ne kemi rastin të zgjedhim persona të besueshëm për të menaxhuar me para tona dhe të ardhmen tonë. Por pjesëmarrësit diskutuan se si shumë qytetarë të Kosovës ende nuk votojnë me këto parime. Për një vëzhgimi të përditshëm të realitetit politik në Kosovë vren se ajo çka i shet partia politike qytetarëve
nuk ka vizioni edhe programi, po është ofrimi i punës me një institucion caktuar, është premtimi për një profit material ose jo material, edhe kështu me radhë. Dhe vrejmë se edhe qytetorit e krijon një mentalitet ose një moral publik të përgjithshëm, i cili identifikimin me partinë e caktuar edhe votën për partinë e caktuar e lidh me faktin se e ka dikant të njohshëm ose e ka dikant prej tafërmve të tij familjar ose se ju ka premtuar një vend pune ose një kontratë apo një tender publik. Por kjo mund të ndryshojë kur qytetarët të kuptojnë se ata japin me mira euro në vit në tatime, cilat duhet ju kthehen me shërbime dhe të mira cilësore. Dhe në zgjedhje, ata e kanë mundësinë të votojnë për ata që e bëjnë këtë. Shiko, vota është shumë e rëndësishme. Pa ma pasy, që kena pas ka du në 2010 zgjedhje dhe dina që çfarë me kanë pasur. Prap kena rast edhe në 2013 ku tregu që me vërtet vota është e rëndësishme dhe ajo jo se ka qenë fakultimi vota po çka është për një votë. Jo, kena raste të nem për 10 vota për shembull fiton në rundën e parë. Me për 10 vota që shumë marrë, do thotë vota çdo votë vden. Nuk duhet me dhënë vota pa ashtu kështu të manipulojnë ose ashtu kështu po shkon jo, çdo votë vden edhe duhet të bindë ajo që vden edhe duhet me kanë suqet gjithë tash. Themi gjithë në aspektin votuesive. Nëse si votues ditën e zgjedhjeve shkon voton edhe shet diçka ka vënë ki mundësi me raportu. Sidomos zgjedhjet e fundit ka qenë një bashkëpunim i mirë institucionet shtetit që u bë që kur don shteti, kur don mundet edhe me kontribu. Për mbarvajtje zgjedhje. Këtë sa në 2013 deshti, kontribun shkete kanë qenë shumë atë. Do dhe që cili duhet me besu në atë votë, që të ke fund të është gjëja mbram që përna mbete në duar tona me ndruhet një pushtet. Komisioni Qendror Zgjedhor është organi pavarur që ka përgjegjësinë e organizimit të zgjedhjeve lokale dhe qendrore, i themeluar në bazë të Kushtetutës së Kosovës. KQZ-ja ka 11 antar, ku përveç kryesuesi që është antar i pavarur, të tjerët përfaqësojnë grupet e mëdha parlamentare dhe komunitetet e tjera. Përveç tjerash, informimi i qytetarëve është pjesë kyçe e organizimit të zgjedhjeve. Është një komponent shumë e rëndësishme, e cila jo vetëm gjatë kohës së mbajtjes së zgjedhjeve, por gjatë gjithë mandatit, do të thotë 4 vjeçar, mandatit kushtetues të një institucioni të një legjislature, KQZ-ja dhe Komisionet Komunale Zgjedhore, Sekretariati i KQZ-s dhe të gjithë zyrtarët tjerë janë të obliguar që të kenë kujdes, të përgatisin elektoratin, qytetarët, sa më mirë për të qenë të gatshëm që ta kuptojnë rëndësinë e votës, rëndësinë e shejtë të votës dhe të marrin pjesë masive në një proces elektoral. Kjo do të duhej arritur përmes projekteve që duhet të zhvillojë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe sekretariati i tij, përmes fushatave para zgjedhore, do të thotë sensibilizuese, informuese dhe vetëdijsuese të qytetarëve për rëndësinë e procesit elektoral, për finesa teknike të procesit elektoral, se si duhet plotësuar fletë votimet, se si duhet votuar, se çka është e ligjshme dhe çka është e paligjshme, cilat veprime janë të lejuara dhe cilat janë të ndaluara, kështu me radhë, pra të gjitha këto, veçanërisht njoftimi, informimi me kohë dhe i drejtë i qytetarëve për një cikel elektoral është tepër i rëndësishëm dhe kjo komponent është ndër më të rëndësishmet ndoshta në procesin elektoral. Informimi i saktë është vetëm një ndër faktorët për themelimin e një parlamenti kualitativ që përfaqëson interesat e qytetarëve. Janë 3 faktorë shumë të rëndësishëm të cilët ndikojnë në funksionimin e një parlamentit. Një faktor është vetëdijsimi edhe niveli vetëdijes qytetare për me dhonë votën atynve që duhet me dhonë. Dyta është kapaciteti i cili është afru për me votu njerëzve, do me thonë kandidat për deputet, të cilët janë përfaqësues të partive politike, dhe i treti është ligjit të cilët garantojnë zgjedhjet e lira, demokratike dhe zgjedhjet e sigurta, që shkon vota aty ku një qytetar edhe ka votu.
Sfidat në plotësimin e këtyre kritereve janë disa nga arsyet pse qytetarët hezitojnë të dalin në votime. Skena politike në të cilën aktualisht ekziston në Kosovë, domethënë ata janë promovues kryesor të thirrjes së qytetarëve për të dalë në zgjedhje. Kjo nuk lidhet vetëm me fushatën elektorale, kjo lidhet edhe me zgjedhjet e kaluara, kjo lidhet edhe me pushtetin e kaluar, ku qytetarët faktikisht kanë humbur besimin në institucionet e shtetit dhe kësaj demotivimi bjerë, domethënë rritet jashtëzakonisht lart dhe qytetarët nuk dalin në zgjedhje. Po nuk domethënë a priori që kjo është një faktor vendimtar, faktori tjetër është për shembull që mund të quhet faktor jashtëm, është edhe çështja mund të jetë edhe e klimës, madje parregullsitë të cilat krijohen gjatë fushatave elektorale. Pastaj problemi i identifikimit të saktë të qytetarëve se ku do të votojnë. Po nuk mjafton themi vetëm që partitë politike apo skena politike aktuale janë faktor determinant pse qytetarët nuk dalin në zgjedhje, ndoshta kjo lidhet edhe me çështjen e KQZ-s për shembull që nuk bën mjaftueshëm për të promovuar gjatë fushatës elektorale për të bërë thirrje tek qytetarët dhe për të informuar qytetarët për rëndësinë e votës që ata kanë. Pastaj për shembull tek ne, sipas studimeve të cilat bëhen në Kosovë, votimi familjar është një dukuri mjaft prezente në tërë territorin e Kosovës. Dhe kjo faktikisht vjen deri në demotivimi i qytetarëve, po esenca apo faktori qendror i krejt këtyre faktorëve është sepse qytetarët nuk po ndjehen në një komunikim horizontal me shtetin. Domethënë ekziston një komplet një sistem vertikal mes shtetit dhe qytetarët. Në shumicën e rasteve ata nuk janë të motivuar për të dalë në zgjedhje. Që nga viti 2001, Kosova ka pas 4 palë zgjedhje qendrore. Gjitha janë përcjell me disa parregullsi dhe për shkak të këtyre parregullsive, qytetarët kanë humbur besimin në procesin zgjedhor. Drejtësia mori mësimet në këto zgjedhje dhe i përdori ato për zgjedhjet lokale të vitit 2013. Ne si Instituti i Kosovës për Drejtësi kemi nënshkruar një memorandum të bashkëpunimit me kryeprokurorin e shtetit dhe kryeprokurorit të shtetit i kemi sugjeruar pra që të nënshkruajë një memorandum të bashkëpunimit për t'i bashkërenduar aktivitetet e gjitha institucioneve të drejtësisë për t'i luftuar manipulues të votave. Dhe kjo ka ndodhur dhe është bërë një plan i veprimit dhe për herë të parë në Republikën e Kosovës kemi pasur prokuror kujdestar të cilët kanë ndenjur në gjendje gatishmërie së bashku me rreth 5500 polic, të cilët kanë qenë pothuajse në secilën skut në ditën e zgjedhjeve me 3 nëntor të vitit 2013. Perceptimi i krijuar nga disa tryeza të cilat i kemi organizuar në 7 qendra të Republikës Kosovës me të gjithë përfaqësuesit e institucioneve të drejtësisë, partive politike, shoqërisë civile, mediave dhe të gjithë aktorët pra që janë grupe të interesit, kanë ndikuar që të krijohet një klimë që askush nuk do të amnestohet nga sistemi i drejtësisë, po që se jam syn manipulimit të votave. Dhe ka qenë fati mirë që ato premtimet cilat i kanë dhënë institucionet e drejtësisë janë realizuar qysh në orët e hershme të mëngjesit në ditën e votimit me 3 nëntor. Zgjedhjet lokale 2013, përveç që u pranuan nga organet vendore dhe ndërkombëtare, ato edhe rezultuan në ndryshime të mëdha në disa komuna. Unë kam parë që megjithatë vota e qytetarëve në Kosovë në zgjedhjet e fundit ka treguar që pavarësisht që me lëvizje shumë të vogla mund të sjellen ndryshime të mëdha edhe në modelin e qeverisjes, por gjithashtu edhe në bartësit e qeverisjes në Kosovë. Prandaj nuk ka asnjë dilemë, zgjedhjet e fundit e kanë dëshmuar që dalja në zgjedhje e qytetarëve të Kosovës dhe rritja e kësaj dalje mund të prodhojë ndryshime në raste të caktuara edhe dramatike në modelin e qeverisjes. Për këtë e kemi ndërtuar një praktikë shumë të mirë, prandaj i kërkoj dhe uroj që të gjithë qytetarët të jenë të bindur që vetëm përmes daljes në zgjedhje, vetëm përmes shprehjes së votës së tyre, ata mund t'i bëjnë Kosovës një ndryshim në rrjedhën politike në për cilën ne po kalojmë. Refuzimi për dalje në zgjedhje është në fakt goditje për demokracinë, është dhënje hapësirës që ata që kanë keqeverisur në Kosovën të vazhdojnë ta bëjnë një gjë të tillë edhe me tutje. Përzgjedhja e përfaqësuesve që punojnë për qytetarët nuk është mision i pamundur. Shembuj të tillë kemi edhe në Kosovë. Kryetari i komunës së Hanit të Elezit, Rufki Suma, cilësohet si një prej udhëheqësve më të suksesshëm dhe më transparent të komunave të Kosovës.
Veçohet për faktin se si kandidat i pavarur arriti që pa balotazh të fitoj besimin e qytetarëve të Hanit të Elezit për 2 mandate. Çka vazhdon të mbetet shembull është se si arrin që kërkesat dhe nevojat e qytetarëve t'i realizojnë në projekte dhe aktivitete konkrete. Ne mbajmë debate me qytetarë dhe qoftë për planifikimet buxhetore për vitet vijuse, qoftë për raportet para qytetarëve për aktivitetet që ne i kryjmë, do të raportojmë para qytetarëve, i mormi vrejtë dhe sugjerimet e tyre, mandej ato propozimet të qytetarëve futen në agjendën zyrtare të kuvendit, mirë ato dhe bëhen dokument zyrtar, më njëshën këtë formë në realizojmë projekte ku. Do të çdo projekt, dashte apo nuk dashte, konsultohet me qytetarët, madje realizohet. Kryetari Suma gjatë gjithë ditës është në kontakt me qytetarët dhe për këtë arsye, qytetarët e Hanit të Elezit janë shumë të kënaqur me të. Shefe, çdo gjë që po shihet, trotuarët, asfaltet, ambientin, banesat, pse mos ta zgjidhni na 2 herë, 3 herë, për shembull, nëse ai kontribon hala. A jeni të kënaqur me punën e tij dita? Po si jemi të kënaqur, po na kon shumë brapa metë, po na kon. Ç'më thon këtë mbalt, në ndasin na kon. Ashtu si qytetarët e Hanit të Elezit, edhe qytetarët e tjerë të Kosovës mund të kenë shërbime të mira, për cilat paguajnë me mijëra euro në vit. Në këtë kalkulim janë llogaritur vetëm tatimi mbi vlerën e shtuar, shkurtimisht TVSH-ja, dhe tatimi ndalur në burim të ardhurave. TVSH-ja është taksa që çdo qytetar i Kosovës e paguan. Për çdo shërbim dhe produkt, 16% e vlerës shkon në buxhetin e shtetit. Tatimi ndalur në burim të ardhurave është taksa që na ndalet në të ardhurat tona. Vlera e rrogës është ajo që përcakton vlerën që na ndalet në tatim. Nga 0 deri 80 euro, 0%, nga 80 deri në 250 euro, 4%, nga 250 deri në 450 euro, 8%, mbi 450 euro, 10%. Përmes këtyre tatimeve mbushet buxheti i shtetit. Vetëm në vitin 2013, ATK-ja ka vjel 120.367.600 euro nga TVSH-ja. 56.466.887 nga tatimet e ndalura në burim. Është e lehtë për secilin nga ne që të llogarisim sa ne po kontribojmë. Ne mund t'i ruajmë gjithë kuponat fiskal për gjitha shpenzimet që bëjmë dhe në fund të muajit të mbledhim TVSH-t, ose të bëjmë një llogari të përafërt kështu. Kur të ardhurave neto për një muaj u azbresim kursimet, gjejmë vlerën e shpenzimeve mujore. Më pas, llogaritim sa kemi paguar TVSH për shumën që kemi shpenzuar duke u shumëzuar vlerën e shpenzimeve me 16%, gjë që na jep vlerën e TVSH-s në euro. Pastaj shumës së TVSH-s në euro i shtohet edhe vlera e tatimit në të ardhura, e cila na jep totalin e tatimit mujor. Dhe në fund gjejmë totalin e tatimit vjetor, duke shumëzuar tatimin mujor me 12 muaj. Për shkak të parregullsive në zgjedhjet e kaluara është krijuar një distancë në mes të qytetarëve dhe pushtetit, ku qytetarët besojnë që nuk kanë ndikim në vendimet e pushtetit. Mirë po, edhe në Kosovë, si në çdo vend tjetër demokratik, zot shtëpi është qytetari. Kështu që, bëni edhe ju llogarin, informohuni për kontributin tuaj dhe të familjes tuaj, dhe mbi gjitha votoni për të zgjedhur kandidatët më të mirë që këtë kontribut tuajin e kthejnë në shërbime dhe të mira për ju.